Deputeti Tom Doshi ka qëndruar për më shumë se 8 orë në prokurorinë e krimeve të rënda, ku përballë ka patur personin që ai vetë ka prezantuar si vrasës me pankesë të penduarin Durim Bami. Informacionet mbi atë që ka ndodhur brenda dyreve të krimeve të rënda janë të pakta deri tani. Por burimet e besuara i than Ani Report se Tom Doshi ka qëndruar versionet të tij të parë se Bami ishte porositur për ta ekzekutuar. Ndërsa vet Bami sërish ka mohuar duke thënë para prokurorëve se atentati dhe videoja janë sajesë e deputetit. Ashtu si edhe një ditë më parë, Durim Bami ka mbritur në prokurorinë në masa të forta sigurie. Këto janë të vetëmet pamje që grupi gjerimit arritë të sjellë pasi makina me cilën shoqëroi Bami ishte me xhama të zi. Pak pas ti, ka mbritur dhe deputeti Doshi me makinën e tij personale që shohim në këto pamje. Doshi dhe Bami u paraqitën në prokurorinë orën 9 të së shtunës dhe dolën prej andej rreth orës 17:30 minuta. I vetmi që pranoi të jap një prononcim të shkurtër për mediat ishte avokati i Durim Bamit, Ilir Murati. U bë një ballafaqim dhe sipas nenit 103 të kodit procesual penal nuk na lejohet të bëjmë publikimin, pasi janë sekret hetimor deri në pohon apo e pohon atentat. Paraprake, nuk kam diel. Doshi dhe Bami janë ulur ball për ball njëri tjetrit në prezencë të prokurorëve dhe më pas janë lënë të flasin edhe vetëm. Prokurorët janë hermetik duke tentuar të ruajnë sekretin hetimor, por në rrugë jo zyrtare kemi mësuar se gjatë gjithë qëndrimit për 8 orë në prokurori ka patur dy momente pushimi për të gjitha palët. Ditën e hënë pritet të ketë një fazë tjetër të rëndësishme, ballafaqimi i Durim Bamit me atë që pretendohet se ka qenë ndërmjetës i atentatit Fatjon Skënderaj. Ky fundit u kthye pak ditë më parë nga Gjermania për të dhënë dëshminë e tij para prokurorëve në lidhje me pretendimet e Tom Doshit se ndaj tij ishte planifikuar një atentat.